Domthonë, këto institucione nuk ushtrojnë detyrat që ka dhe kemi këto pasoja. Pa tjetër që ka probleme jo vetëm në këtë rrugë, ka dhe në probleme dhe në rrugë tjetër. Cilat janë në rrugë dhe ose akset rrugore problematike? Sa ka shkuar vlera e rrugës Qukës si Aploç? Është po ashtu një aks problematik? Edhe në fund fundi do jetë një rrugë panoramike që nuk do t'i shërbej vendit. Ka sfumuar koridorin 8, atë që ka filluar tani të gjithë to vite, gjithë ato budget ta kishin hedhur ke koridori 8, minimumi do kishim një rrugë me 4 korsi, drejt nga qyteti Elbasani drejt Korçës. Të gjitha ato shifra të fryra që në fakt ne paguajmë për rrugët, si në rastin konkret, rruga Korçë-Ersek, po edhe rruga që aksi rrugor që ju sapo përmendët, i sjell një kosto shumë të lartë të vendit, qytetarëve, çfarë pasojë sjell kjo mbas? Pasojat janë nuk rriten pensionet, nuk ka fonde për fermerët, do thot gjitha ta fermerët që duhet merë një subvencionim nga shteti nuk e merë dot, si në naftë, si në aksesorët të tjerë, to janë pasojat. Kurse përgjigjës të thashë është kontroli lartë i shtetit të cilët sot i ke në gjumë një letargji totale. Ju ka kontaktuar dikur zotin Nazarko për gjithë këtë denoncim që ju keni bërë 3 vite më parë, po sot më shumë se sa kur keni ngritur zërin për para një skandalit të tjil, ku duket sa jo qëfar ju keni parashikuar dhe keni thënë ko më parë është bërë evidente tani? Këthejmë përgjigje që s'kan lidhe fare me objektin. Në qofë se unë bërë një shkres dhe për këtë rrugë është bërë shkres gjdoj institucion, është marë, është kërkuar për të vazhuar dhe për të jetuar në lidhjem. Përgjigja që vjen është përgjigja që s'ka lidhje fare me objektin që unë ngre. Nuk ka lidhje? Nuk ka lidhje. Kjo është një përgjigje edhe nga ata? Në përgjigje edhe ata. Se në dosjen e kësaj rrugë kam gjitha përgjigje e institucioneve. Kam dhe nga IKMT-ja, kam dhe nga të gjithë kërkojnë nga të tjerët. Pas njeri nuk ushtron detyrat që ka. Dhe fundit pyetje, ka një heshtje nga të gjithë këta personazhe që ne përmëndëm, po e kam fjallën këtu, i referohem disa eksponendet të rëndësishëm që ju komë pari keni denoncuar zonjën Balluku, Ergyz Vjerdhën dhe administratorin e kompanis ANK-SHPK. Si shini këtë heshtje dhe mos reagim të tyre në lidhe me gjithë këtë histori? Nuk kanë qatë tonë, e para dhe dyta ka, nuk ka vetëm heshtje, po ka dhe një reagim kundrejt meje, ku kërkojnë që unë të mos prononcohem. A, ju kërkojt juve të mos prononcohen? Mase përdorë studion për t'ju thënë që dhe kanë të kotë, sepse unë nuk është në këto qështje i përdorë për të vendosur gjoba ase për të shantazhuar njeri. Do t'a bëni këtë gjë edhe më vonë, nëse do t'konstatoni problemet të tjera, e kam fjallin për akset të tjera rrugore, për ndërtesat të tjera, nëse ka probleme, do t'vjoni të denoncohen? Për rrugët është e kotë që dë bësh kalzimet të tjera. E di pse për të pyetje, sepse ne realisht në duen dhe kemi shumë nevoj të njojmë inxinjerë të tjilë dhe të evidentojmë dhe të sielim për para atyre e qytetarve. Se në fund të ditës, kur ndodhin tërmetet, kuptojmë se qëfar është inxineria dhe qëfar janë inxinjerët dhe i kërkojmë ne pastaj e ta. Dem tani kam bërë 3 kalzime dhe nuk janë kalzime as për të shantazhuar dhe për të vendosur gjob dikujt, po janë kalzime, janë 3 fenomene. Një ishte për bujqësin, në lidhje me Olafin. Kjo është për rrugët, është edhe një për pronën se si në Shqipëri, vazhdon dhe grabitet prona private edhe sot në vidin 2024. Zënë Nazarko, kënaqësi të kisha në studio, nuk e di, keni diçka për të shtuar? Jo, kaq, faleminderit. Shumë faleminderit për bisedën në studio edhe punë të mbarë në punën tuaj. Faleminderit.